Në ditën ndërkombëtare të punëtorëve, Ministri e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Ogerta Manastirliu vizitoi ekipin mjekësor që është në vijën e parë të përballjes me COVID-19 në Urgjencën Kombëtare, ku i falenderoi për punën e bërë gjatë situatës së emergjencës. Duke falendëruar të gjithë punonjësit e sistemit shëndetësor, Manastirliu shpreh se mjekët dhe infermierët janë heronjt e ditëve të sotme. Ju keni qenë një pjesë aktive edhe një kolon kyçe në të gjithë sistemin shëndetësor. Urgjenca kombëtare vjen të jetë në krye të detyrës. Duaj që të përfitoj nga rasti që të shpreh mirënjohjen dhe një falënderim të thellë për punën e mjekëve, infermierëve. Ata janë heronjt e sotëm, siç kanë qenë heronj të gjithmonë për atë çfarë ato bëjnë, për sakrificën, për kushtimin dhe solidaritetin që ato tregojnë për ata që kanë më shumë nevojë, për pacientët edhe për qytetarët. Manastirliu tha se situata po përballohet me sukses pasi gjithë sistemi po funksionon si një organizëm i vetëm, por tha se lufta ende nuk ka mbaruar. Mua më vjen shumë mirë që kemi arritur të funksionojmë si një organizëm funksional në sajtë një organizimi shumë të mirë dhe në kohë të gjithë strukturave të Ministrisë Shëndetësisë, të udhëhequr nga një ekip ekspertësh i Komitetit Teknik në këto momente. Na duhet që akoma më shumë të bazohemi tek shkenca, tek të dhënat, duhet bazohemi tek puna e profesionistëve dhe ne do të vijojmë të qëndrojmë në lartësinë e detyrës, do vijojmë të qëndrojmë pikërisht në shtegun edhe në llogoren e vigjilencës maksimale për të gjithë ata të cilët presin që të kenë shërbime nga ne dhe që ne duhet t'i ofrojmë ato në kohë dhe në cilësi. Drejtuesi i Urgjencës Kombëtare, doktor Skënder Brataj, u shpreh se ka rënje të thirrjeve për COVID-19, por ende ka çdo ditë raste të reja. Këto tre ambulanca janë të treja të COVID-it dhe janë në dispozicion sepse mund të kemi më shumë se një mision njëkohësisht. Ndërsa këto dy ambulancat dhe tre të tjera që janë ande janë të pesta me respiratorët ose ventilatorët portatil, të cilët janë për pacientët nga reanimacion, ajo që bëmë ne, nga sanatoriumi, nga te COVID nishe, dhe nga infektivi, pacientët COVID që shkuan në sanatorium. Ministri i Shëndetësisë u bëri një apel qytetarve, sidomos të moshuarve, të vijojnë të tregojnë shumë të kujdesshëm, që të mos shkojnë më njëherë në spitale apo qendra shëndetësore, por nëse kanë pyetje mbi barna me rimbursim, apo duhet të lidhen me mjekun e familjes, të vazhdojnë të telefonojnë në linjën e gjelbërt, 0800 2020, e ndërsa për çdo urgjencë të kontaktojnë numrin e urgjencës 127.